Oj kunata, e lodhë që ma rrove të fshi. Allah i jas po të vjen more që aje të boa. Se moj që jam ka bërë në bërllugën për gjujtë e pina, bile të bërllugës atë për gjujtë. Sa është një fasani kjo? U, të plaqin si, po me rrëk punat një kolik, e që të flejet, se që të është burri jem, e kur gju bëllëk që të s'kem. Se mos ma ke pruti pej potukut. Hajde se ketë bela te ke bo moj plok e keqa. Vallaj mos le se e kum pru unë pe potokut aty, ti po më kallzon shtramoj ka zona. Apo heq se ka cili. Heq më thash. Se valla të bi, heq më, hajde. Hajde shkoj në shpi tona. Mos sheh kush këtë, plok e keqe. Qyre, Pelisi e Natles është e jemja, vjerri rahmetlia më ka kallzu, edhe vjerrën kur e këna pas, s'ke guxu me bo ti qështu, veç pe që di që ajo s'mi. O, s'po ti vetën e megja ti heq. Po mos gjuj bërllëk, mos gjuj, mos gjuj bërllëk në vërtem. Se ti kitë më gjithë mi ke bo, më ke lon pa fmi. Moj plok e keqe. Edhe ik, i mrena mos t'i shoh sy. O Zoti ju vraftë, po të qeshi kanë, po pasha Zotin, s'kum bo më gjipë, se nënës tem. Pa fmi më ke lon, moj plok e keqe, ti ma ke qitë zhivën e pinuj. Edhe hin mrena mos shoh mo, se s'du me t'po me sy. Edhe ka gjuju me bërdhëg është punë e jemja, se jo vetë një bërdhoga. Këtë qa nej kom jau gju. E plaka e keqe, është di një punë. Oj gru, a monit kov, dilëm pe jo bërët. O kej bërdhogën që ato kome ta gju. E qa keni bre se na bo të hërë këtu? Qa u bo bre? Qa është puna e grave mu një këtu? S'po m'lanë fshi oborrin. Qa është kjo fjalë, Xhemile? Qa është këtu? O, na ma mirë mos kov, shumë heq ajnë të na bojo. Po pse bre, qa po bojmë? Po qyre more ma kam ush bërllëk krejt shpin, pa pe din ko megja. S'është kval mezë këtu krejt e joni është, a neje, kneje. Ka do të fshin kjo, ka drejt, pse, çka? O vjerr jam, kjo mësu veç me llomot. Burri nga në për ora qa nej, se dena s'ka e ko. Qështë fol kjo, kur s'ka burr. Hajt shka, thërë ti Mustafa, unë e bëj Allah me vëlla tem, ti s'kje ti grua visi ti, es. Po shkoj, po qëto është e jonja. Që kjo megjë është e jonja. Krejt e joni, s'ka kur far mezë këtu. E vllaznivo, krejt këtu. Pe Zotit ju orë. Mos i jeni gru për fise, se qa kallzuet, qysh mi tha këto fjalë, se s'mi ka thonë kërkush. Jete si gru me i fol të fjalë. Se na jem vllazni këtu. Po, s'keni faj, ja herë se kur je marrë nuse, edhe flok t'i presha. E, tash po do një me na qitë për Po shtëpie. s'kem të të bo kur të sens po Zoti bojmë. moc, nuk E ka me dim gru. na, e dim a qa po të bojmë krejt, po shko kallzoj Mustafa, se Mustafa mirë na veshune. Hajt, edhe bile mos shë. Hajde, oj, fshi bo. Une, Qa jetu bo? po ju kallzoj që të megja jo, në burri jo në është. Krejt e jonja, këtu s'ka meze vllaznivo, krejt që s'ke kur gjë këtu, his. Ti përfisi je. Hajt mos shomo. Gjithë që shto po ma bën. Hajt bo, hajt fshisha, të mundësh ka dush, e jonja, s'ka na unë. Ah, shpirti mos dal, pa ma lyp hallalin mu që sajmë gjitur kës, që pi thu hin mrena. Hin mrena, se veç në për grare, në për dyrë të hallkët. Është, bo, ku është Zesa? Lloj u dal dika, s'di ka u dal. Ku është Zes? Zesir? Edhe u kon mirë me thurë që të. Po, vallaj, bo. Mos me na hi hiq ata kënej, Po, se... mje nati që fola është e jem, ja krejt që ata me thuri. Jo, Allah thurë se kuku që jam të hekën e kësoj plokës të keqe. Hajtë se bojmë llaf na burra, ta e bojmë të qysh saj punë. Thirrë edhe njerëz e qirin, se dika që këneje. O, Zes! Zesir! Lezu. O, vaj nënë që janë të m'bo këta. O, more djali jem, ma ngjit llafin gjithurk. O, nënë, e që tyne. Që as anër fjallën gji nuk e kum po, me pas po isha tmerru, djali jem. O, nënë, tha veç janë të të mosë, s'kanë çka bojnë për këtë punë, e të mos të mërzit. Po qysh mos... Mos llafet e tyne, heq. Po qysh bre djali jem, qysh mos u mërzit që i kum gjetë vogël jetima, e kum rrit vet, jo si kunet, po si vllaznit met. A të vetë për një, pse të vesh mos ta një për ta. Edhe në pëqini mersha, të dojt. Me ti ke bo në pëqini të ke këtë po me të gjyshja? Po, valla, i merr ke rahmetlia baba jem, i qitë ken kry të gjakut, dhe kem kanë ardhë miqt, i ju bëjke muhabet si me konë 70 vjet, jo thmi 5-6 vjet. E ti pas e bo se vapë me ta ballo, badihova s'pas e pas për kanë. E, që së nuk ta di. E, more djali jem, kallaj e ki ti, krejt rrafsh e ki. Non sabër ka selametin, ai që bën sabër edhe Zoti e dën. Ti veç të Zoti e pshet edhe ishte mos u mërzit për këtë punë. Jo, të pa qangu, vesh në orë baba, mos i kallëzo këto fjalë, se belet bohen. Jo, mi kallëzo nuk bën, sa misër sërstema i vllojnë, Allah vdi çka bën, dy e kallet. Hasano, po him pak këshmet. Jo, Mustaf, eca ka dalje i kam do punë, e nështë mjellë të kallamësh kysmet. Po llafin që patëm të syla. Po, po. Burri mirë e hoxhi mirë dhe atë. Hoxhi mirë, meshrizdari mirë, njeri që i ka shërbye popullit, e ka ndasht populli, ku ka shkel koma mulla Sylës, aty senet me një herë janë përmirësue, nuk ka pas nga të rejsa. Ai burr, ishalla na lind naj tjetër. Valla problem, kohët pa ndryshojnë Mustafo. Po, valla. Veç, hajr ishalla. He more burr. Hoxha foli. Çka është? Pa, po tjetërson edhe shpia, edhe katuni, edhe oda, besa edhe sofra. Se mo veç u harrun, nuk po shtrohen, odat po na mshilen. E, Mustafa, me ta vërtetu fjalën. Atje në sheher granimi e këshin nis mi hjek dimit, me him pantëll burr. Që kur se kemi pas tabiat me vesh granimin pantëll. E, zamon hebir. Ndryshojnë, se ka ndryshu temeli, ka ndryshu shpia, ka ndryshu burrnia. Po, dimite, po që besa, Avlin e kanë hije krejtë, tash flokët e shkurtume, Po, po. tjetërsume, të ndryshume. Allah e na i lash me atë gyje biro. Allahu aleme që ke punë ty bën është e mirë. Me ti pa dy jaja gratë në bërë, pa avli, ty bën nuk e heshme kurr. Po, Po, tash vllau me vllau që besa s'pe shqyn mirë. Po e atë at, at flokë e kam vetë o vllau jam, e kom rrit vllau. Po? Tash u tjetërsua vllau, se vetë i kam faje. Jo, be Jahiri është burrë i mirë, Mustafa. O, Allah i mirë kësh gjithmonë i mirë u konë, sa u konë ma i ri po, ti e di që u kom dash shumë. Ha? Besa, udhë shehrin e, miqasine, daljen e tymene, ja dash Jahirit. Unë pak ma plake, vendosa me nejt ka shpia. Po? Besa Jahiri ka nis tash, po më kërcënohet e, prek do megje. Jo, mos ma merr menja që po në Mustafa, Jahiri këtë punë. Wallahi, Hasanu, qështu janë senet. Inshallah, Allah e kthen rrugë të marë, se unë e vlla me mytë s'kam. Po e keni plak, diku në kujdes gruja bëhet budall. Jahirit ka dek gruja që besa ka gjamët. Pas ka nis pak me rëkoja. Wallahi, gruën e ka pas burnore, sa u konë gjallë rahmetlikja, ma shumë u kom hongër buk të Jahiri se në shpi teme. Po, edhe këto po e pranoj. Edhe këto po e pranoj. Besa u kom folë edhe me një miktina, e di që janë pak si hale e mirë, si të slare, po edhe aj pak mu kajt. Po, a? Mu kajt pak. Shalla Zoti e bjen veti. Po më dhimesh qe besa. Ju dhimt Zotit, ju dhimt Se Zotit. me pas punë me vlla, s'ki ku e çon se dësin e zgjedh vet. Shumë e vërtetë. Dajn ta bën baba, vllaun ta maron baba e nona veç për qasi vllau ishalla s'ma qet Zoti se ty bën me e boj veç plumi e pret. Për te unë po. Ja vallahi ja unë vllaun s'un ja nuk e do vllaun kurrnjë fare. Kom u munu mu largu pej vllaut, kom ja afru tokën, Sa jepi vllaut e di shpirti jem, po do m'ja lo Zotit. Po nëse vllau nuk e do tokën teme, vallahi m'duhet me shit Allah. E asa nu, ishalla e kije kismet e ishalla të ndihmon Zoti, me vllaun të ja qiri këtë muhabet. Ha. Jo, mëre, hin njerëz te këtë punë e ndreqin, gajle mos kije, se nuk është ashtu Jahiri. Jahiri Po- burrë i mirë sa dush, dhe që e ka djalin, Shë gjallë këtë katun tyben post. Jo more burrë, po s'pe njof këtë hiç. Mu qashtu më shite qe besa. Po, po, një jabanxhillak të mirë ata janë shumë. Po kurgjë se Jahiri çka oj biri. Ha? Të birin n'Prishtinë sa herë dhe miqt. Ku, ku edhe shoqja. E nga gruen çka t'i thot, çka s'ta merr menja hiç. Paska nis me dek burrnia te Jahiri. Valla bre burrë mos vet çka na ka kon na ka ndosht miqasia kemi pas fjalë e bona të madh po e bona hasëm për vetveten ishalla bje dikush e njerëz të mirë na e frujnë senet se mroma po na vje keq. Kismet pi Zoti ku mu interesue me marrë naj njeri me ardh te ju. Mu ndreq. Të mirëseardhun jeni. A na pranon naj burrë more? Te unë jeni të mirëseardhun gjithë. Aty do të shihet burrnia e do të shihet kabollxhillaku e kush e ka kojnë e kush nuk e ka. Ka ja prish burrin. Unë vlla as kam me dhon për tokë, as nuk shes kurrë edhe unë des për vlla tem. E ai po m'doket e ka nijet le let nuk po e di të keqen çfarë me ja menu veç me m'hup pej këtyhit pe shoh që jon bo kajt. A po a? Po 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 po. Qe besa Mustafë fjalët mia po fol për atë burrë. Veç vallahi t'ish kon vlla jem, një dakik s'ja kisha fal. Jo more Hasan, e kum rrit vet. Nuk muj me bo atohën bash për kurgjo hiq. Po tek e ke rrit ça po të bën bre burrë. Zoti poshtë punë me to. Amin ja Rabbi. Me na bo hallall. Hallall e sun. E kismet mu interesue. Allahu ju nimoft. Selam bën Jahirit të pash. Alejkum selam. Alejkum selam. Hajde. Alejkum selam. Dhes, që djallë jam afishe, ku konë këtë, që që dhe huni, po të kallëzon ku konë këtë meta, që, që dhe. Ta ku theshin që i kom plema. Që atje, jo, që tu do të me shku, bile do të një jekë rat plema atje, sa është për të na bërtën atje, që është do të një nxitë, na do të një Po thuë. lloj, plemën pas e pa që është ta plepa, këtë i kisha prej. Plepa s'di masanej, veç që shtu është meta, që është e kam një jekë të atje, A që ty kërko, a? Që tu do të një pruna, që shtu. Mera ta Sheti ku pas ka nis me qitë ka mak nene. A pe marrëm që të këllal të pështetë. A qesëm në qitë pe. Hajde, gjithë e ndellë shpe, hajde. Se s'muj dëraje në këto gratë me zveti, mo ka bujnë të... Jo, ma të thurëm. Më na një hallë ku ka bujnë fjalë këtë. E, qështu. Zes, mera të na klubin djali, ja, bërë një dëshesh këtu. Një dy pi bëjsh, Po, jo? edhe do të me i marrë të huj. Hajde. Edhe për knena me, me i marrë. Po, hajde. Hajde, ola, hajde, ka bërë. Që të bërë dëshesh, edhe ma ne një. Se në të bërë këtë bre? Pa një me menje, po të katërën është, pa i fanjol me atë juve. Allah, ile të katana. Me grimu është bashkë para progu Na, shpis. se s'po mu i dërojmë gratë ka flasin këtu, që tash të i krymë senet edhe mos kem probleme në mes veti. Jo, është tash i vje baba, veç është shumë familje. Me jetën e Pasha zoti, a unë jashtë e se ta shtete, shote është e ku baba këtë. Po marrë E në nana me i se kam një, po të nishë për ato të një? Pasi ju mes bre. Po, po, bre! Pas fanjol me ato bo, ma deshe që ato bo. Marrë, mo, da, se, më tu na. Çka bo vllau jam kështu? Po, vallahi, po e Po, marrë. të ju busta kanë. Me jere për gjithmonë, se s'po më i dëroj Allah, gratë ka flasin, jem lorë. Po e kanë do gratë këtu, a kemi do unë e ti këtë Po, vend. ne ti këna do, po gratë s'po mu i sunojnë, ti s'pe sunon gruan, a e gruaja po flet. Do këtu nuk mujna kështu më na një hallë. Po meqja nuk o këtu o vlla. Po ku është meqja? Po meqja është qyre ku është meqja Jo, na. vlla, jo, që tu është. Jo më vllau jam, jo kjo meq nuk o këtu, po ti ti Po, vlla, jam, lem penin me s'ma Jo vlla jam, jo penin kina me lëuna sot kam vlla, unë të kum rrit, nuk merr unë me pej. A jo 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 jo. Që tu të Jo vlla, po. Jo, vëllo, meqa, meqa nuk bo këtu, po meqa del aty. Jo, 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 po, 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 u për të shtepi, të kom vëllo, po, meqa ka me dol këtu. Unë e ku të thëmë, që të. A ku të thët këtu është ja une, që të jemi maj madhë. Që të meqa vëllo jam. Vëllo e vëllo jam që të meqa. Qërë, shu po ku kje atje, qërë ku kje. Na bërtem, qërë. Ku bërë vëllo në bërtem. Që të do të më ngjit e çka Po vëllo jam, me ngjit duhet të tjetër. Edhe ai plep do të më hjek, veç ai do të më hjek. Jo herë, a do me met pa vëllo me vëllo. Nga vëllo sa për të. Hajde vëllo jam. Nuk muj me duru në gratë, më më në një katë. Më ka në gratë. Pe e dojnë për gjithmonë këtu. Po hangëshin i gjithë ato, o nishin hau ku drëmtarë tu, sa sajde. A mua s'po met ka kurgja ti më morë me Jo, jo, na po merrem vesh, unë ti na jena morë vesh, babën na ka do që të edhe që të dhe tjetë. Zes, merre djole jam shko. Po, çka po dënë me boje, hero? Merre, merre, se na e Jo, mëre, jo, kjo gjithë tu mëre vlo, po çka gjini, jo vlo. Vlo, nuk gjini, jo, mëre vlo, jo. Rujt e vem. Po e grue. Unë e di këtu gosh meqa. Na për më më nxjerrë mas dera virë. Po jam, bre vlo. Çfarë ba më nxjerrë, ba, ju kanë lënë me, me shpëtën me bokë kështu. Hajde të bomër, hajde! Zot, ju vraf! Hajde, bre vlo. Hej, Hajde. hajde, ma mirë kemi Hajde. Po ke, bre, ja herë, ma Ma, mirë, ma, po ma, larga. po putesh Shtjane. edhe ti. Ma, Po, hej! Te, ka do. Unë jam që të marrni. Po zhurëm te. Hej, mani! Hej, apo një Që s'pa të vje marrë, zot, ju vraf! Qa nam zirë këte? Pa të mëra, nej! Neshe vlo jam. Pe shko, vlo, jam, po Çfarë jetu, vllaznish, mos u bre? përmend. Kush bje ti me të po më mos pa Kush i. jeti këtu? Eci! Hesh mi sone! Fishe? Komu që luajmë? Pa çfarë kom shtetë? këtu? A fishe, ma Me mirë vdekje kemi një plak. Me vlo me i disane të morë holku me do. Qa ashtu vlo? Po, pro. Nuk e rrë fjallët mija. Ja herë! Hajde, ja herë! Vesh kam ligj. Vesh im kishë bro, dhe unë vesh ju kam çau kam. Po kë s'ka ka, të tharë burrë një s'pas kanë trup të vetë? E mëre, Mustaf, dhe i pare livdëve, pat në vro mamze. E kam vlo, burr, nuk muj me kesh. Pa çfarë vlo e ki Po ku qa qatë të në vro? me bo, a me vra? Pa vroj! Që ta se duq! Nuk e vras vllon une. Për ty e këse vras. Aj, Vlo e ko. më të Allah dhe të Mustaf. Qa me bo? Qetëso. Qa Hin puna burr, burë? me regjinën. Qa ke puna Gosh burr këtë? marëra. Qa ke puna? Kqyre ku ardhë, vlo, kqyre. Veç edhe ti e me vëtë më mshire shpis. Qe, o bërë këtë shpi i ko. Unë nuk e di çka po do mo. Ndosh mi ashit, mi ashesë, vlo. Po dal po hubi. Ha ka bullgji madh, kë ka e me det për to. Pra burrni e trup dhe s'kesh. Sholla zotit një mënë shi që qilluave këtu. Bile ki s'ka flet e ki s'ka kallzon. Haj me dhe po më dhimë është e besa. Garë vdes na kanë Jo dhim zotit. Hajt vlo, po i byri s'ka po do. Me det, me det. Mos mi ardhë marrë me, me ta thura burrë. Kjo marrë është. Zoti, zoti. Një me kish djalin të lavergji. Sen s'po i Po vyke. thonë he burr. Që çka kanë bo, çore? Pas sa gotoj vetë. Janë janë të bus, tha. E më djali jam. Hajde bom nana, hajde. Hajde, hajde. Jo shkova. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Jo, por që shtu inshallah zvrohni, vëlla. Ka mort mendja burr. Unë e di çka u burrnia, e di çka janë gjinja. Jo, jo, në kësmet pi zotëve që shtu vëlla s'pas na po kur. Hajde. Dhe kur mos pofsha. Hajde sholla zoti e më mirë pas prove. Të qyroja hero. Ja hero. Hajde, hajde. Jo me ardhë s'po kam vakt veç. Tash një dy llave ti nrrej me ty. Dy llafe se bën. Tët na ke me këtë llafë. Qa be bursh keni ashtu? Shëqër që qillove të hinë me një të bën keq këtë po. E pse bre burr me me të llave? Qa është puna? Këto gratë nuk po mujnë një duruar për apo, këtu po vën në zeki po na lin hallku për një mezë, aty ai djali ti Mustafa nuk e këto punë se Mustafa se ja burri mirë. Po. Po djali ti nxaki ka prek aty gur, po këshirë gjysën a burri, gjysën a burri, po s'po ka po po ta burri. Po Se bre baba burr. na i ka ngul gurt aty, qërë ku është aty, te aty tjeti, e që është është aty. Edhe shkon aty tjeti, s'ka tishe ti. Po. Që ta dy tash jenë vetë, aty shë na bërë. Se që ky flet, del kupi lypit, ta këtë tjetrin kohë. Gjysën a burri, thotë, nuk çaj. Po jo, bese nuk është gjysa burri pas jashtë Ja, llave. ja, të grotë, kejtën e pa vytën, pa flasin në vete, nuk Ja, mund herë. Te decione i kom të principet mia. Ja herë, Mustafa më tha, pe këti lisi, e nash lis e plemja tha shte Po, jemja. të ka thonë ai që ashtu se me djali ja kanë gjitë, po nuk është ashtu, se baba kur i ka ngul gurtën e di ma mirë këtë punë. E valloj, me të ngu ty, mjall për qëtë për, për gëje. Jo, jo, me se- ngu Mustafën, mjall për qëtë për Unë veç gëje. që shoh, veç që shoh. O, ja herë, A po vje hije me... jo nuk po vi se edhe dimit e grave mi këshit shkyje, të, të më gjumë qafë. E këtë punë dhjetë e tybe, ku me alon që Te shtë. hije, s'ki qa me lonë ti kur gjë. Qysh nuk kam, Ki me lonë ti. Po edhe me nda, me vra vllon, mamzer. A dhe çka ti, ti s'ke ti kush dun atë punë? O ja heq qëtë punë ty i bën bën. Ti mu gishtin këtë kurrë. Unë që gishtin. Që Ti që? ardhë në let me në me vllazni mos. Ti i bën qështu s'bën. Qëri punë tua. Po ti kërkej pa e ftyrë? Ti s'ka ke lirë ti ardhë me bo mirë a ket. Unë e morë me bo mirë, e morë me tajtu me vllo. Po, Me vllo vllon për baza Kurrë shpllon. mos qa. Po ty i bën paske burr, as të për një trup tonën. Që një herë? Haj, me det më sfetor të morë. Për 5-6 ploma punë, me a morë vllot jetën, me vro vllon. Haj, me det. Pa shku me vro, shko vro në nish atje. Beligrad. Mërzime kam vallahi, që i bo me ato sene. Edhe u është nga pe asoni e mirë, një herë erdhë na do, na më që qëlloj. Po tani ma ngriti sa dorën kështu gishtin për pjetu, ashtu s'më e dëraj kërkan. El heq me la të një merë kes që dova kes me to, po. Që kemi e bo? Vlla s'kom ku e qaj ty, me ndi qa bojmë, as qa marrë me to as. Po, po, Hajde, baba, hajde. a shkaj Hasanja? Shkaj vallahi edhe si kes që na do në fund, ai mirë që qëlloj një herë, bash mirë që, që ke aty. Eshe dhe bela po as merë të keq që ki jetë që aty. Se Hasanin pa e bo lam se kësha lënë. Uj me lugë e kësha bo me jonë. Jo, bob, jo se s'bën sa e për të mirën tonë, orë, ai nuk orë, s'na ka pas bërë shkur gjë. A veç kur na njeva ashtu, që qëlloj bash mirë se pa të më mytë vllaznia mes veti. Shuj mos fal për Hasan, Hasan merë të keq që ma qaj dorën që ashtu pak zërë ku e ka si, si ta bjatë, sa e së dasht në sy me me bota. Sa e bash për neve, bash mirë boni. Lloj bobo ko mirë me shku në Mi nxjerr do edhe ape, thurëm që aty, se po vujna. Jo, do të më thurë se të tash peng s'po i rrim na, do të më thurë, ja po jep nërgjena, kur të na lon gjinja, do të më përgjigj. A i mboll një katër të mi nxjerr, po betë thurëm që aty. Boll jam bab. Po ham që e përthakojnë, boll, boll e më rrim. Thonë e për nxjerr ma Thonë thurë. se në fort, qëndrojnë shumë. Ja ta thurë me nashta hjekëm, dhe s'kem mo probleme me to. Jo, po valla se s'ba pa thurë heq. Jo, s'ba pa thurë. Ty i bërë shko kështu gjithë me, me raze, me të folë, granime, s'bahen kështu. Edhe më na një hallë ku marrë boll. Jo, më kur t'ja sjesëm gorën mo thënë ai, as e shëm, as Se di tash sa... s'kem punë me ta më kurgjë. Djali jam sa pranon edhe ai tash aty. Inshallah muj me ngjitë kështu rahat atë punë, po s'besoj. Na që aty ku thej që ti u konë, ti pe din ku konë tënd. Po. Që aty pe thurëm na dhe Kësmet. A ecën e ka dashkej. Ani valla bab, ani, mos flet tash, hajt. Po shkaj ka dole pe nxjerr të ta huje. Shko, thonë merri, se në fort. Po, po, të fort. Po, Hajde në herë, bobo. hajt. Mos u lodh. Ty më di çka bëja, çka bëja. çka bëja. Shkoj edhe për këqyri qysh më një bjen atë qa bohet atë. Ku me që e gruja jeme? Oj, fisniko! Fisnike! E ka rru dikon drejt që s'di ku shku. Me i thonë që po të me met pa burr, me mvroja hire, haj me dete haj. Ndër ty bën mamur. Ja. Po, a Mustafa kneli vdej ke vllon, hallalli këft vëlla, ta s'kam vëlla me hup. I lëmë e për vete, kisha po si vëlla, veç. Po ai budalli shkon hin njoni me do një dy vet, e ty këshin pas kry vëlla, te këshin pas rej ato haj me det lëme këshin pas bo. Edhe unë budall, po lejlet bon kërsh, me det për pak me mrri me mbolla mue. Haj me det e haj. Mune me bo mire hin gjëna me tërptanin. Kisha hungën sër dhejtë e bungu ato kisha më kishin vërrës. Haj me det. E, papa. A je lodhët i njeri? Jo, jo, grue. Qa i të bo këtë? Po, Ai Sabit qeni shku ma ke thyë kabigjikun të boshja që vetë s'ko mujt me zatet. Ai vesa ai Sabitin ti nxakësh. E pa këshyrin, mu isha me U maru goca e një mlu po. që është ai. Mu isha me maru një po më dëhet. Dëhoj kom nxjerr sa ti grue. E më do të mi dhanë me shku mi morë edhe shtogat lejthis. E me thurë qatë garë se nuk bën ta thurë. E mëre babgjyshi jam, sa mirë i thërë këto avlijat. E na bija të bëjshëm këtë tub, e shkojshëm e këmes e i prejshëm gëllijat. E tani i merke, i prejke hojt me moj, mos me pik tani atë te avlija. E në kajshira me t'i po shpirti e merke, e merke plisin e lojke, e qitë ke në hu mu tërë për m'ju bu plisi me moje. He, ata janë konë burrat besës e të fjallës. Që Nuk që janë se, se ke këtë. se tash s'ka fjallës, ha? Jo, më e fla fshek të tonin këtë. Jo, mirë e kjetë mirë, po, po shkojnë e për marrë qatë këllicë. Se tjetë ore, po dalë për kryet dhe punë mija të, të shko mrana. Hajde se po shkoj po bëj edhe në një mrena. Hajde. Po bre djala me ka shku me bo hazër që pa forë. Me që këtu është ta kallamoj se me mirë sa torën që e kemë. Ato po, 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 nuk pe di edhe orën e lomë sa pe millëm të rëshona, që po thu me voti. Jo, leni herë ato. Te krymë që to, tani s'di që është bohet, aja morëm këtina, del pej këtu i ta. Që to te krymë na. Bëna hazër forën, Jo më lehe që të hyne se po shkojnë e pe marrë forën pe, Ani. pe baj goti. Ani edhe i gjesëm kjete, e livrojmë se tash është koha e të mjellnave. Që që? O e ru, Hajde, hajde. a pe di shka jetë bo, vllovi jam. Që të sene që pe i bën, edhe masi desht ki e mo sha, vorë ka me të sha. Po, a, Po ta mërmeni aty që ashtu, a? po ma merë o vlo se je, je të më bo presion, Jo, bro, vlla, tam, jo, ti tuk, po tam. do, po do, kësë s'është ashtu. Ja e ru, Jo, jo. jo që po më doket, po që ashtu është, po një pa qërane të në tokën për shes. Se unë vlla me vra s'kam. Ka po shkam, vlla jam. Po dalë ka të me zoti. Ku na pjashët ata? Mas pari, ty ta shes. Jo, E, mërë, s'un bojmë pazar, na tokën kam e shit S'kam kësme. ren me bleu, na këtu me hi kush nuk guxon këtë vend, se këtë tokën e bopës mos valla. E po qysh më ja bone me tokë tem, ata s'ko ka të bobsa. Po tokën e bopës me shit s'guxon ka tjen. O, A po sa balla ka pa punës. bullzi e bie. Ona nuk jena ka bullgji hiq. Po juve plezve ju kanë lonë met. O vallahi, ju jeni bo dytë ka bullgji. Po çka me i bo vëlla, se më t'e kisha kryre këtë punë, se dikon plume kish marrë në tokë teme jam. Kanë me vrate vëlla. Qa je të fol? O vëlla, Qa je ka flet? po çka me thonë, po më qetë me i tokë teme. Po kush të po qet rre, po ti vet po do me dal. Po pse unë më nejt kur ti të në zullumet jetë me bo. Çfarë zullumë shumë të? Je orë dhe ke lujt megjën. Qore ti e ke lujt megjën, jo unë. Po ku e kom lujt unë Qore ku megjën? kon megjë aty, mos i ha fjalë, baba ku na i ka lënë. 100 njerëz me rri, s'ko birë në unë që mle, mle megjën prak derë. Ti veç që je më i madhi po mundosh me i fol çta fjalë, veç për shta. A, mërë vlo, vetë kom rrit, vetë kom bo, ka shtë madhe sot po... Ki ça më po, më rrit, më ka po, rrit zoti, s'ka ça më rrit kurkush. Po, valla, po veç, unë të kom rrit, se Po. të kom këshyrë bara me të madhe Po në zët. po do këtë që shumë ka kthyer. Ani vlo, ani, ani, ka boll gjillaku s'pas ka skaj. Ja hero, merre tokën po të thëm, edhe herë po të lus, se vllazni llaku jonë u shkëput. Se ko me gjetë një plis prej që ta dhash besën, ko me torë zërë pej derës tonë me O, torë ma to e kam kallaj po me ty vlo, se ma to e kam kallaj s'ni bile prat. E, ne pa i shkallaj pro ty As Allah e guxon di me mo. hi kurkush aty bile, hec. E As kqyrëm, prapë sa e pa. kqyrëm vllavi jam. E kqyrëm. Rri, rrin që të Po kali. ça me bo si të kam vlo, se të Me shakalzu. mos vlo, në shumë kështë po asom. Allah e ti mos e ty edhe mua. U ju loshin me atë dyve, po i Hajde kanë më me lënë me këta atë fjalë që të që shani, E kanë lënë bobë me ta nu. Ec, mare. Mos një, e. Ti po më kallzon mua qysh po ato ça po. A bohet mëre bohet, që ka hinë krye migjës me shiti shollas, si ka që të men që theke. Jo djalë jam vëllai sa të mrreta mori kursës, guxon me shit as llaf mos e bat po. Se vëlloj më na pru kanë këtë Po shirën e jo, bolet, jo, bo, jo, ai vëllai do të nipet e. A po shkaj ti grua? Qëre, që tash qëre, që ka bëj? Qa? po bën kjo gruaja jote, se po? Pe kqyrëm. Valla adresë që shru kujtue. Sa mirë ja burra. Valla i shka më është edhe një zgju jo. A që balla kanë. Mirë ja buni po. Po, a po shkon ti bop se tha kallama që s'ta qysh i pa të fjalë. Valla po, po shkoj po. Hajt. Ani po shko po shati se... Hajt se po shkoj po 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 shkoj. Edhe po. Hajt. O zot, a po sheh që po shoh unë? Ti e din që ju bon këtyne. O Allah. Qa po, qa po ko thash? Qysh bre qa po ko? I lava, i shtriva, edhe i ka qitë hi. E gjënë unë sa thash një konë se gjithë për faqe zezë vesh për punë s'je këshin menue. Për dhe mësë shtë vetë mërzi, hajde mrena, hajde se i lajna, ujë ka ballë, shkën të prëni. Qysh bre djalë, mos më mërzit bre Vlad, që 60 vjetë ku më bu mu në këtë shpi, e me marrë dita me lëshu pej kunatit, që i kum rrit me qëto dy dur i kum gjetë jetima. E di no, pa që me bo thash, se mësë shtë vetë mërzi. Hajde shkemi lënë të reka bashkë një me jonë edhe Mos u mërzit, a mi mu t'i mojnë të është. Hajde, tha, shumë atë dhe apë të kështë një të dhe. Lija u pjek, edhe shumë mirë, veç pe lo pak mu ftuf, edhe po shkojmë. Floka e keqe. Ç'pas kam ujtë me krejt plise? Ai qëtash e hani ju. A, mirë kam ju bo qëtash. Hajde qëtash gjone fi. Nder të jena me bo me të valla bë. Ku që të ne ka po bre? Haj me det, haj. Pasha zot e hez di që Edhe ma i madh as dëniri. A t'ju pëlqen flia? Ku më këtë flia i gruan? A e gërgjyr ka flokë, ka e kish pjekë të marrë. A për të çfarë e ki zëve në bo. Po ma kushti pasur veç po hojna fli sonte. Nga grua, po të kallzoj ata im plok ashtu kështu në kokë u shan. Ma të s'kom humër fli mirë apo s'ke po. Ai se s'u hojnë korët ata. O zot, sa pas ke bo jashtë. Që se kur narku të kërë të ftoftë. Më marrë duhet, a këtë e fli? Po djalë jam, shko këshyra ftoftë e fësia, Në dhe po me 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 prua? Po. A, në që të bine. Plok. Po. Mas naj dite, kështu shi të naj farë thëniku se nona e qitë ke mirë të neve. Po, Edhe ko që jam ka marrë madhe. Ku me ta qitë nestra, se ta shifa ka boll vera u dol, edhe veç duhet me e blu një breme në mulli. E blujmë bre plok, e blujmë. E qojmë sa vitin aty shka bojmë. Po s'o ka mërë zia, po ku ka lonë? Luna në zatë. Ti veti nonën që dhe mene lamëre? Po nonën? Më ku ke lonë tepsin, kur ku nuk e tepsia? Se Po, te amori djalë jam, e kum qitë dy Te blloka. amori s'është. Në jo që ke dhe thonë që ke thonë, flia kur kur nuk është. Lloj, te amori e lash në dy blloka, që po këshyrë nona. Po bëj të bra, se po, që ditë jam që nuk e gjeta. E o plak e o. Vetë dervish flia të hamari. Allah, Allah. Si vesh, sa të nuk e, nuk e gjeta. Që të më relja, shku me Po nësë është. A që të ju ka zë si e ditë. Të më re. Po në unë po ose diçka që ke për pjetë, diçka pa të ndër, po nuk e di çfarë pa. Që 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 e pas ka mo. Jo, e shoha se ka bo çfarë thonë, që me si ja huj bre. Ajshe! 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 Qyqe që u bo, që kjo i plakë e tranë. Që po më kërcet derë se këtu ma që derën për venit. Qysh me qa ke? Qa ke maru për darkë? S'po kom vakt me fol, po pasoj me mirë shkam, që dënë më orë me këshyrë hajde. S'pas ke vakt, a? A ke pos vakt me ma marrë tepsin tem? Ke dhe hajnë hesh po më bëna? Po që ma tepsin këtë po thëmë? Marrë do të të. Oj oj e tran. Ki herë kot kejt, po hajt të shtëpia jote mos e shoh syt. Hajt. Qit ma tepsin këtu po thëm. Moj çfarë tepsie po heq. Ku ku fa plok e tran. Po jo jam. Po të bo. Le që sërë tepsia po t'hupi edhe nona. Po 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 shkruan me marrë dorasaj, sa që le sa shtimi ka dalë. Dorasaj? Po. Ha në në shoba të vjen me. Po më duket as nona as tepsia as rasoj. Jo, jo, vjen tash. Po jo, vallahi, tepsin e kishin marrë, e kishin vjell, familja punëve të këqija. Po mos e hongshin e grue. Po çka me bo? Jo, vallahi. Se ku besu këto që edhe bukën në e morin të rves, po zoti po shpun me ta grua. Unë e po shoshën, shë diçka për pjetë, diçka ndër pa, po çka pat nuk e di. Dhe e ka marrë flin. Po e ka marrë. Zoti e marrë rëft. Haram u koftë, u mbet shpet jo arabe. Qa s'na ka bërë grua, çka me bo? Jo, jo, atja marroj një kaçamak, ja një bukë në orë, diçka do të me hongër na. Jo, të mos e bëtë roshe, ka kësë, ka lanë, Hajtë se homë, hajtë. Hajtë. Oj, plak, edhe o djali jam, me këtë punë të sotit, me emër të zotit pe qesëm një tabelë dhe pe shesëm tokën. Me rënë të na? A, pe shesëm bre djali jam. Ka me shku bob taj. O, bob, po dalim pe këtyhit se nuk kemi jetë më kështu. Edhe let më jetë vllavi jam. Ka dalë njeri që të cëvë, nashta vinë të mbeti këta të gëzum. Mos u gut ka shpart. Dej kuroj plak, edhe bukën me ta marrë. E çfarë në veti pritet këtu mu? Qa me bo? Allahi na qeltë rrugën e hajrit, Allahi na rahatoft, se për me vlla, kjo punë ka marrë fund. Amin, o sot, zotin anim. Na pja lom Allahit, Allahi pas punë me ta ja Rabbi. Çu djali jam? E qesëm që atë ishat Po thonë Farë shej, po pa tjetër të lem. Edhe kjo punë ka përfundue. Jo që s'po më dhimet toka e babës, se shpjeti tine ati që ka bo. Jo me di që bje dikush mirë u konë, po veç pesë në me, si me konë me belejem të jetu të. Jo bre bire ble dikush, ka të lihun leshi. E vllau tanë e letmeret me kondon, e vllaun më nuk e ka. Allahi në qenë që me e në sërsëm, me të me të afthy dhe me të keqë, na kam Zoti e bën edhe ato, ai e di qysh. Inshallah. Ai e di qysh, ja Rabbi. Ani po qenë, po E mos u mërzit e gru, po me emër Zotit po qomi. Hajde Zoti na ndihmoft. Boftë Zoti hajr. Sa beto birë. Falë bab. Nresim si të parë rose që tu, se kësmet tokën pe shesum. Po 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 vetë inshallah del në kush, në një mirë e merë, ja shehojnë se... Del, del me emër Zotit se vllavi jam i ka fajë të shuo pesh, e i kallzoj kur të vje këtu në i farë plis preti, e ta nëjtë dhe del me ta e let njëqet hënë për hënë për ora. Vëlla neve na largoj me të të këqijat. Por halal mos i jam që po të Këtu ka njerëz që kalojnë kësaj ditë rrumtar shumë, po mu më ronë men edhe një. Falë bab. Do me shku bre bile deri te Hasani, se Hasani pare ka. Pi ja kallzoj dertin qysh e kam e nashta këtë vetë po në mshele. Hasani në asë në asë me? Po kysmet pej zoti, edhe vllavi jem le të raset. E une po shkoj bre bile. Dhe mi e kujtu e po. E ti rri qitu te shpia me plakën e mos e le vetën. Hani po, hani. Se nuk do të vanuhna kysmet. O zot nimoja ja Rabi. Eh, vëllau bre. Edhe kjo bjerë aty. E që është në erë puna, me shitë kem pa pas një të dhe shpi. A pe kallë një Mustaf? Nuk po muj Hasan. Ai likuft. Nashta ma vonë se diçka qashtu edhe jam lodhë shumë. Edhe jam ardhë Hasan me bo qa dert me ta shit tokën. Për hajr kuft. Hajr paç. Pse ashtu? Wallahi borë me qatë vlla temin jam në dalet, qysh e din, se e din mirë që i kam punë me ta, edhe e kom sos tokën me shit me dalë pej toke, tokë edhe shpi. Hajde do burr. Një paq renët, muj me hi n'pazar. E kum lut, nuk don me ble. Bile, bile, thot as nuk guxon me shit. Ha. E pasa koqit pak, ha? Qeshtu i kam punë me ta. Po hajli kuft, ka saha, qysh me jepare në shpina. Hajr paç. E kom lon tokë e shpi 50.000 banka. Vllaut ja kom lon 30, se vllaun s'ta shes. Po i ty be, fol me dhon s'ta marr. As ta foli, as ta shes. Se e kom vlla. Po, po jyti është. E. Veç vallahi me pas vlla bash si shëdon, që ashtu bash letë pi tinaj. O burrajs, nashta s'më ka unë e kom vlla. T'lum ty, hallall të koft që apet për mbrën. S'kom qari për mbrën. Unë se kisha mbrën, vallahin. Po, Hajli kuft, kysmet pi zote. Hajr paç. Sa ari kia? Janë ja 7 hektar krejt. Nashta me t'i la qëtash nuk muj krejt, veç për shëngjesh kysmet pi zoti, parët i dha. Hasan, je gjak i mirë, unë e kam letë me të besue. Edhe me të du pak vade, që kë Mustafa nuk të lepen. Ishalla është hajr për dy port. Amin ja Rabi. Hasano. Fol. Na duhet me gjetë një burrë të fort me konë dëshmitar nërmjet kësaj pune. Për qashtu hajli kuft. Edhe për shitje edhe për blemje. Qështu u punue gjithmonë. Unë e ty të besoj burrë. Edhe unë e ty po qëre, Zoti ka me dhone me morre, ma mirë me kujt dëshmitar. Unë e vllaun tën e njoh. Po. Edhe unë a shpi kysmet pi zoti me ble po. Ndasht kojshi. Hajde ishalla. Burëm kojshi. Ndasht hasmëri. Unë ato është punë e jemja. Ty ta dho parën, ta bëj për hajr shpin, ti sen s'ki ma të punë. Ta është atë shpia me më thonë që më ke marrë qafë, të pa që arën dy dy jetë. Po ty bën kumetar të kurrë për jetë. Jo, Hasan krejt ashtu nëse në pranoj. Ishalla s'vjet e tjerti aty se unë e vlla kam. E vëlla Mustafa edhe ti më ke lidh. Vlla, vlla, te pas vlla, rri me ta. Vallahi me tokën me dasht e shes, vllazinllakin e kom do, po me shit vlla me dal mu vra, as ty s'muj me t'lon mu vra sa to. Po ishalla Allahu na nimon ka e mora e unë e largohen ati ja shehajrin. Amin ja Rabbil Alemin. Por qështu mujna me bo pazar, muj me ta bo me herë për hajr, dëshmitarin e gjon, i flasëm senet, ku t'jesëm që aty kemi me met. Paj, tash me ditë dit se ku gjon dëshmitar të hajrit. Gjon, gjon. Ti vlla e ke se s'po s'po mundi me çu mirë, e po e çojmë mirë me hallk. Qyre, ki jetë gjen që të dohen ty, e ki jetë gjen që i ki nga të vetje, që ashtu e lyp burrnia dhe reni, a nijeve këshin boj pazar, toka kur shitet është ma ne, po pësi shkon edhe filoni. Edhe është diqysh si me marrë është. E atëherë, a met me bo për hajr a jo burrë? Për hajr po, po, s'ka qa ku, na sot s'po desëm, as pe lojmë hesapet. Na sot e bojmë pazar të pres cilën duhesh ditë, dash vetë e tin, dash edhe i vazhdojmë senet tona ku jemi metë. A veç për pare, kur mos e le atë punë. Edhe më ushty ajo vade se parja nuk marohet me që keq. Jo. Kështu që unë e besimin e kam të plotë. Qa po kujtohesh? Po kujtojna burrë për qatë dëshmitar, ku me gjetë. Po? Po unë kujtova kështu burrë. Hajde, hajde goft. Edhe ti, edhe unë kemë rob. Rob të tonë me konë dëshmitar këtë farë pune. Hajde goft. Pe pranoj edhe une. Se nuk ka tjetër. Unë e kysmet pi zoti, senet i marr, e, Po? edhe ti bi ty, një mik jem e ka një kerr me kali. Shkoj e marr Hajde, kerrin goft. aty, ti bi senet komplet. Për dëshmitar i kem rob tën, nuk po shtim ja ban gjik këtu. Hajde goft. Zoti pas ka dhonë emër qështu. A ma bën për hajr o burrë këtë farë toke, e këtë shpi. Me emër të Zotit, po se Zoti pas ka thonë. Për hajr kuft. Quhe burrë. Hajrin ja posh me sa ka tokë. Hajr paç E e shpi- falë njerës. E me sa ka pesh pej Zotit të rëshgosh jana be. Kosh faqe bardh e Allahu t'rujt. Amin jana be. Edhe t'ja pafsh hajrin shpisë tem e tokë seme. Kof shnosh, kof shnosh. Amin inshallah. Hajde, hajde. A ulëm? Ja, po ma halal. Ta varë të madhë, kam unë në shpinë teme. Halal Një e son. shani jara be. Kysmet pej Zoti, sonte, hajde ti në shpi tem, unë e vi në shpi tone. Allahu na nimoft. Amin ja Rabbi. Inshallah me Zotin e Edhe me kur hajrin që jeme. mos me pës që të tesha me veti, unë kysmet të bi komplet. Edhe krypen ta bije. Allahu të pagoft. Amin ja Po, ma Rabbi. halal. Selam ju bën djelve. Hajde qëmë selam. Ha, po, po, edhe që kështu po duke. E, po, po, zërët madh ka konë ky farë burri. Inshallah e shahojnë veç. Mirë u bo. Selam, qa është je farë drase kështu, qa po shnon aty? Ha? Toka, e pas ka qitë tokën shitje. Qërë, qërë. Ele, E, shitje, shitje që ka bo. Shi, shi, ku e kanë qitë ato, më, qërë, qërë. Aja gjuaj që atje. Gjuhe më në mos të shame thyjë, të gjuhe. E, ele, Kjo tokë kanë shitje. Edhe pas ka qitë tokën. Unë e pastan njësta bele po më duket. Se e një gjatë zoti e vraftë. Hajde djali jam se po të kopen. E Me, po me, bojnë me babën e bele. këna në gjithë bashkë. Po e she baba e djenë më sofa e she. Hajde djali jam. Allah i shoh dhe bina thonë vertikator gjithë. Po kje babën asa bet, nuk pesha na bërë be, ku po rën? Sa s'po më rrin pa ta? Po që s'po tutni për zotin, gjithë këtë zonë që po na e bëni, edhe po vetë kishte ku ku e kem babën për migj. Allah ile, vallahi, nga që pa të tha mirë. Ti ke doheve tu, i ke go me llamo që ishte me goj, bëme se me ta lidhë, bëk s'po të kallzej. Dha E s'më rri punë tua se na keni bërë çto na keni E, marrë të hura na keni. Nga që pa të tha mirë, 24 orë, duhet me lëshu shpinë, hish me sy shpi aty. O, zis, Po, fal, qa ke të shku, djale jam? Allahi ke është shku babë dej që atje në mal për që të huj po Po është me djalë të Mustafa Sabitin, qa tha? e veta për migjën ku është që s'peshe për a bërë për më thanë mrena. He, mos dalë, këve mrena dhe. Pasha zoti mu minin e menje sa me pa fund të shtëpia pa dol diçka me bo për a bërë me punu se kilon po E qa po ta me me, djale jam aty që po? mos u shku me vjet na i kam për tëk me ble. Ko, do me hijetën vllazën llak, kush është ai njeri që hen vllazën llak e rënën me ta? Inshallah është ashtu qysh po thuhet nuk guxon vallahi ball pitute kam. S'ma merr mendja që ku do që ka se njeri që i bjen atij freni ashtu. Inshallah po bashkojmë pro. Po shkojmë, shkojmë, hajde, hajde. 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 Një mirë ti më tëk. Wallahi Hasan i mirë, bobe. Wallahi nuk kemi konë në shtëpi e lige. Po ky vëlla jam e vëlla e ka sjos më mhup. E inshallah ky këtu këtina po bër hide Edhe ta ta me ja është, ha? bashim. Po më burr, me gja pe këti lisi, në për këtë lis, poshtë aty ta kom kallzu megjën. Po. Qëro vlla guri babë që komo këtu, e ai thike ka, qa. Qëro po ky guri këtu. A, që tu ku ka megja? Po, që megja. E plemja kujna është? Plemja është kysmet e jotja. E koshi? Kysmet me Allahit edhe koshi është jemi, por rreth koshit megja është e mbrendshme e jemi është. Për hajr koftë. Amin ja rabbil alemin. Ja në mirë, kjo pleme ka e mirë. Ah, po more burrë, po. Inshallah Po, e po. shohim ti unë. Inshallah, inshallah rahatohni edhe ju, inshallah nuk kem najt lige. Inshallah vllau jam lidh mene. Amin ja rabbil alemin. Allah e pruft ku duhet ja rabbi. E more hasrëme, se kum dit kurrë që më duhet me lëshu këtë shpi sa munin e kum bo këtu. E moj ime, po ta besoj, po ma mirë se me ikë rogjës nuk ka. E moj bi, kom menu që kanë me më qitë me druna pe këtu e të me më qu te vorret, e për zholi, po ma aman. Hajde oj grua, hajde oj grua, zoti pas ka shku qështu. Po, po, qa Inshallah vllau jam nihet ja rabbil alemin. Amin, Unë të keqen të mos pofsha. Sabitu, U mërzit ki hallë. hajde bre bir, po në gati më rëndor, po me një herë po E shkoj. për nisën, a? Po me emër zotit se Hasanit e ka me folje me ndaj që që të sene, e po shkojmë shpëton tash e E kjo. nosën do sene. Hasanu, A na bën hallall burr. po e, s'po kam qare, po e bo halal Allah. Na bën hallall. Halal ju gjithë gjithmonë ja edhe ju pafsh bën hajrin. halal. Hajr paç edhe ju ja pafshi hajrin. Amin ja rabbil alemin. E kysmet për Zotit të bi senet unë. Faleminderit shumë. Po, mere po, dhe veshe. Hajde be djali jam. Haj hall, na bën hallall. Ditën e mirë bio. Hajrin ja Ja posh. pofshi hajrin. Po të hajrin na pash. Na bën hallall hasime, hajrin ja posh. Ditën e mirë. Hajde. Hajde. Hajde vlla marë kuft. O, mor paç, mor paç Hasanu. E baba. Megja ka mirë të grua se me lu nuk mën. Marë ma kënena i sen. Po, kysmen dash ka i shit mirë, ka le mirë, mës dasht. Hajrin ja poftë edhe aj. Grue, kysmet veç pak. Nja 12 huj mi nxirr, e me thurë kysmet avlin se nuk bëhet me këto droj, je pula, je zëgu, je thmija, e thurëm që me avli, edhe hekum gajlin të lash. Po po, avlia dhe me qitë gëllia. Po, valla, se droj ka përcin kësajde. Po që kjo hamor nuk po di çka, knejs pas ka derë, derë na nej. Qysh me dalë veç, kur vjen jahire në ashta mirë vesh me ta. Ven e mirë është, toka është e mirë këtu. Edhe A je mirë që shje? Mirë, mirë. Shini ju, a musafir jeni a? Jo, e kena ble shpinë e Mustafës. Tash kena me kon kojshik. Qysh më e keni ble shpinë e Mustafës pa vetë kanë. Valla ves sa t'vin burra, si gjaku ti ngu ka mu bo. Ngam kojshike, dash me kon kojshike mirë, mirë. Nëse jo, ju na për t'ju në Antonin, se në nuk jam Xhemilja, flok ti nuku. Ha, qa ke thonë, haj se ti sa t'vin burra. Po qa tha, ke parë gruje. Ke e vete të njeri, për që na orë këtu, i kallzova që kena ble shpinë e Mustafës se i erdhi nati. E tha veti sa t'vin burrat se gjaku ti ngu ka mu bo. Qërë gjak bre, që qa jem na, shqiptar jem si kuraja. Që njëherë, qfar gjaku, s'ka të gjak. Po nëse dalin, veç o marrë një zotë. Atë lumt, bjetrimit je ti, gjithmonë ma ke zbarë ftyrën. Hajde, ke me luftu bash, te vdekje. Ja pofshëm hajri të shtire. A je lodhë vjerr jam? Jo, po, qa bo ti, qa? Po du me të kallzu diçka, po mos po t'vjen rënd. Hajde, E kishin ble shpinë e Mustafës dhe njerëz. qa po flet më dhe? O ishin zdralaft. O aj ploko atë ples zdralaft e kesh. Hej, më zë ma keq Qa që na ashtu pas dhe ka e bo aj gruja, lloj, zdralaft që na është. pas ka bo me ta. E vërtet po thu që është kjo? Po se ishin konë t'ja kallzu megjat, ai Mustafa, e soj gru se dole pula El, me atë gru. bismillah që na pas ka gjithë me ta. Oj, zot i shpis. Oj, zot i shpis. Po, hajde bujrum burrë. Del dhe i ka. A je mirë si je? Mirë si je burra, je shë si je. Hajde him. Ja, s'pa kom para. Hajde more. Ja, faleminderit. Ka kete, ja, ka. Ka. Unë që të kesh, edhe bleva shpinë e vllatën, tash që të kismet për zotim ka i shi Po bashkë. më më kallzoi reja që ta thirroj zoti shtëpisë, se të vllau nuk thotë zoti shtëpisë. Ka e hiti, kush ka honë me hiti, ka dole, ka Vallaj, ai vllau jot ka gjarë gjavite, edhe që u bo që të të lëvi, e që ti një tabëll me shita të tëkën, e arë të shpia lut tha pe bleta shpo kismet për zotim. Te e pranova, tha. Po qysh jo. Ta kallzoj mezën, Po na jeme koj shi këtë me ty, ta kallzoj mezën, ta kallzoj kushin. Po, po, tha që të megja, që të zhgurin me, që ke pleme edhe që kjo është ta jemi është. Po e kushi derën anej ti ka do me morë që ta kur dërsha nera për Jo, veç e prej që të një palzina, Po, të të palzina dhe i nxjerr. Qashtu, a. Pa i vlla jetë më tha vëlla, e kum tha parën bac. Ti me vllau kur s'kum mujt me bo, ti po ta mërmere që edhe me mu me bo, a? Pa i kur parën se te kije edhe, edhe havon e blin. Që se po flet që ajo të thonë se ti nuk e ka ardhur për të mirë këtë. Ja, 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 ndash ka i shi për të mirë, Po s'pas e kaloj mirë. S'pas Jo, jo, atëherë i motën. S'pas kalon ti ka i shi këtë. Për qa burr? Qysh me orë pa e vetë, qysh me hi këtë? Kanë me vetë. Të me vetë mua, të të më vetë. Po burra e ke po tobën që asi vllajt. Tabla, s'di se shë tabla, s'di unë me ledua këtë, qysh... E vëlla s'mëzdish me i knue, ai ka orë të shpia. Që sa po të them? Fol, hajde i këft. Gojnë, a ba vete, për 15 minuta me dalë për qëtujt, mos shë. Qysh të po të Pasha zëtë të me honë shpjetën. Je 15, ja, a, ja. dej të të Ja të hiri, ja hiri për të kallëzën si e mira. Merri për 15 minuta mu hjek pej tujt. Edhe s'kish alip ti këtë, hise nek, baba s'na kalon pej tujt mos me të po mo. Valloj, s'jem dojt, as e Ej. kum bon to. Ali, Që të po them. Moje. Po moje ti? Dash mirë të kaloj mi, mos dash u dha mort këft. Unë e thuri të me gardh. Që? A e lodhë vjehër? Vall, vallohe. Qa u bo që si e mirë diçka. Po vrejesh në ftyrë. Vall, valla, ma keq si u kon asnjëherë. E zëzdita u kon. Jo, valla, baba qysh më the, qashtu më duhet. Një me kishit për një me. Edhe ai gjys plisi, s'bohet hiç Hasani ai, zoti na ruaj qysh me to s'mujta 3-4 fjalë si shkurt e ndërpreva, keq e na do boll, keq na kesh kon boll. Qa, Hajde ba. qa, Oj, bo, o, lidhë, qa, bo, po, qa, qa, tha, qa, një ja diçka? Po, qa zezo bo. Qa, qa u bo ashtu? E kish i vllau shtëpinë aty, Qa, Hasanit. po, Edhe ish nxeja ish hallakat Hasanit, su merr ke vesh me të mos Allah. do më thonë ka ka hi Hasani në shpi. Ish hi. Po na vetë pa kurgjë. Qashtu. E, o, Hasan, rahmet shpirtit po se ty be. Na na unë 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 mos u ndej. Jo, lo, e bo, s'mu i late. Unë unë bojmë llaf se hej, ka dole të shkojnë të sen ashtu. Iria, xhamiet. Qysh bre, bob, po, qysh me lonë më na hi këtu në shpi tënë? E pa qysh A ne? shpia mice ju njo? E pa ka unë qysh më fasil me vëlla, mirë se sharë ke punë. A pishe, edhe na i kem fojet. Se ma mirë me vëlla apet, vëlla jot është vëlla. Ma mirë ka unë drejt që se me lënë si e huaj, a kanë thonë qashtu? Qa është të thëmë, po, qa E i tash bo se çka punë? çka pa thuhet, ti tash me dalë më vrona. As si vjen ati, as neve të nej. E apet vëlla, i vëlla, i drejt, që apet në terën jet ai. Ty be, mu na shta s'më ta kanë me fol veç. Ja fal baba kur është Edhe na ja këna pri. po ty be. Se kur ja gjujsha hini një keshë. Pasha zotin qashtu qysh pa thuhet, plesh në djali se qashtu. E. Vallaj ata i s'pa të lazëm me gjuhë hiq, po edhe ju gratë sherrin po të kallzoj sherrin jo sheniri. Valla, vet ja keni prit port. Se ti Mas e, pari u rrok t'ju morre e unë mas juve. U prisha dhe me gro. dhe ma të gruan që i shorje, ishe shku kishe bo fjollë. Qysh keni bo jo edhe unë e kum pri qashtu. Vallahi bre djali jam bo keq na ka konë, nuk me di çka pa thuhet. Që di qysh ja bojmë ty i bendim. Edhe për ma keq na ka ardhë puna që thojnë cis mis na ka ardhë. Me vra vllau, qysh vllau vllau. Me vra tash ato, ato ai s'ka faj me pore, ka bleja jaroni. Kur ta bën një ytit, jo, pse mos me ta bo? Ty bendi qysh ja bojmë. Veç me naj njeri ti qysh më këna farë marrëveshje me bo, ti qysh më miratu me to, çka ke me bo tash? Ty bëja njeri s'kisha thonë hiç me çu. E qysh me bo? Ma mirë kon me shku me fol vetë me to, masi s'po dojna me bo ma keq, me marrë vesh diqysh me to vetë, e me shikot punën se me përhap lajme me dit hollku këtë farë pune qysh ka bo vaki. S'po du me dit kurkush. Se ti ja bën ashtu, po ishi pa morën vesh shumë, shumë i pa morën vesh ai. Ty be po shkoj unë po pajtuna me këtë grunë se hor jam bo. Jo baba të s'bën. Jo gratë s'bën. A po me ja bo kështu babë. Më shkuane. Pe tham atij nej, baba është nervoz pak u ku, të orë Sa kapi pa shka jo. Jo e të s'ban se ti je ma serseme, ma nervoz, ti nuk ban me shku, po E më së ma keqe më Po shka jo, ne pe tham, baba u gut pak a fole, u rrekot pak e pja lidhe krye diqyshë në Po se mushën. di aprohon fjalët me çto që pa thua ti kështu. Lema ti mua, po pse ne di çka fole edhe e krye këtë farë pune. Keq na e ka bo boll. Keq po po këtë Edhe duhet me jem. po mezat ka e ki kallzu edhe hamari tyne, hamari koni joni, a shka del ti me marr, thash drisni, tha ja hjek, tha të panzina i gjys krejt. A folet ke fjalë? Këtë dy udhë kjena po. Me dol me vra, po thua nuk bën. Jo, s'bën fjalë. ja, s'bën, se Tjetra non qysh dërëhet ai për det. Shkojmë bashkë më vra, se na më vra mujmë, po shkojmë bashkë. Si më fetim hiq, i mshelëm tri shpit. Ty be, ato jo veç na dy shpit, sa ato ajet në terën atje, se po kallëzo që i drejt ka ka kona, e pse na e këna nguc ato, qështu po del në fund. A i pajtimit me shkuën e me fol me to. Boll zor po mi nati po mi e boll, veç hajt, hajt, mos ti jam më i mirë është vesh me to, menja mos më ta marrë. Po shkoj helbet na dhe kam me mëtë që Ish dy qysh e bën. hallakat krejt atë pjesë, ish... U qëve në po shkoj. Hajt bab, hajt, o, hajt, po, që Tek qyre nere qysh pja bëja qa po thëta. Hajt, mos u vano shumë se bona marak. Ja, ja, hiq gole mos ki. Valla po tutna që ma lëm shkam me bo. Ty be, s'po ta qef që shkoja e veç. Inshallah ndreq në i sen. Inshallah, po. Se që është i hallakat këtë lëm shëbën. Mos vet. Ma zi për katun, morim nasihat neve katuni, që me vlla smujti me këto u bon copa ty, ben po di që bëhet. Për dhe qa për na thot është djali që shkon. E mërë të njeri, shpia e mirë është, veç me konë jashtë udhën e sobë, ajo shumë mirë është bo. Kysmet për zëtë të më marue, me ja kom të me palzina me lëqe me dëkosht me gjithë. E kysmet në ndreqëm. E mirë, e mirë është ta vargardhe me mu që me thur, po vallahi problema për she. As këta as na. Qa do më bo veç, unë me këqit po vallahi. E kum ble, e kum tha parën. Ta shtypën kam ku me dal, për të shpijes tem s'dal. Po hajtë kuft. Të njeri po vjen të kosh. O Hasano, O, hajde bëjëm. a je kësajde? A je burë si A je si ja? Allah razolla. Se nam si jeti? Qa, qa ka? A s'po më thua hajde mrana? Po jo, ai baba je në përplasje, hajde bos. Musafiri s'pritë kështu qa ko? Hajde hi mrena. Je që s'po hije, po që të po ulem edhe pindrojmë do lope. E vëlla edhe po hi edhe s'po hi, jep e dika. Ulë, ulë. Merhaba këtu. Me na bo. Ti Jahirit, a? Po, vetë. Jahiri mirë ish, me fëll po fëll ke mirë, nervozisht sa dush. Qysh jete? Mirë je Hasan, rahat shnesh. Shëqër. Nga Hasan. Këtë i më bo do punë që s'kena desh mu bo. Sa u konë migja, pak edhe me migji na gut, nashtë edhe me migji. Edhe i na hingjë na edhe me to. Po tash, e kishe ble tokën të qysh. E shpin, e më dalë na më vra, nuk fitojmë kur gjas naste. Ju, vëlla. Edhe me miq pak i na gut, ai baba i shkon i kish ndrru do llofe. Po baba që be so plaka gja fort. E u rrekot pak na shti fële, gabon mundet me gabu në here. Po masi e orë, e ke marrë këtë shtëpi, unë e kisha thonë inshallah ja sheh hajrin. Amin Edhe- inshallah. Edhe unë e kom pas me thonë Jahirit që ndash mirë, kaloj mirë. Për rozh nuk ka hajrë. Qa është është? Unë e morë këtu, aje që ti tokën me shit, erë të shpia, umë luti, mu që besa, Pare pata, ja thova parën edhe erdha. Ama po që më prit një kaq keq, ty bënë e kisha besu këtohen. Se shqiptari një ju, shqiptari na. Edhe bukë të bardhë hanë një ju, bukë të bardhë hajmë edhe na. Ty bënë ke ma shumë gjonë dy jetë. E unë kysmet prej zotit me thurë gardhin pë. Pse me thonë je pula je zogu më hinin bashqe, zullum s'u bëj. A do të keni me dije thuja hirit, a edhe me mbo zullum ju, vallahi. Po ngucni, atëherë i matëm hesapet. Po nuk e marrë për atë i më dënë, e marrë për me qetësu punë, e që kjo jashtë, kurse dej shtonin, dhe me bo kabull tjetrin. E ai të vjen i mirë, e i keq, e të vjen të li fare, dhe me bo kabull. Veç vallahi me Mustafën një hinë gjëna, veç këtë gjëna ty bën është. Runu qa pjo gjo me e modhe në një. Hasan qa kena bona me to, kena pas tënin. Ti e ke ble shpin, na është thëre, na është ba çka duesh, ishalla ja sheh hajrin, na i kem punë tëna ti tuat, do me kon kajshit mirë, jena kajshit mirë. Po, po. Edhe je marrë që mos me pas telashe mo ma shumë nërmi veti, na, po du me kon si kajshit mirë. Për hajr kuft. E më mo nizën. Hajde him pim kaj kafe nëd. Tjetër herë dolëshëm për gëzim ishalla, e me të mirë të lo. Selam bëni babs. Alejkum selam. E me të mirë me herë pafshëm. Çka tha të mirë? Oj grue, kur t'je i drejt, qel flepi, boll i drejt është, po Zoti dën. Atëherë na së fatun faj, erdh kërkej falje. Je baba u habis habit. Unë këtu e se vallahi s'kemi pas faj na hiç, se kanë dasht vetin, ja poft hajri me neve, po? Nuk kanë nejt urt neve na kishin rrej, na kishin gjithë pikë tujt, po? Na kam një muj me Allah ti kjo, shumë falje, ja Rabbil Alemin. Veç vëlla, kërkush ty bën të bëhet, veç ku ja ka qitë rrethin, aj, Allahu alem.